Realistă. Curs în fapt, ca mare idee de mie, fragmentare de cultură în interes de pic. O să ai, tu de pic. Curs de. Mua, ca anaime, kërke se propunës, nga veprime dhe kundra lishme, që të nojnë tjerë. Le të marrim edhe njerë me rallë elementet e figurës vepës penale dhe arsyetimin po e njësë me objektin e saj. Në këtë rast, ti i pandehurit të dëshirojë nxitjen e objektit, syrin dhe shpifjen ndaj pjesëve të popullsisë dhe me ndërgjegje të veprojë për arritjen e këtij qëllimi. Në rasti konkret, i pandehuri ka bërë punë kyçore, të shqituar çështje penale në markim të pandehurit Kidi Roxha, akuzuar për vepër penale të thjeshtë. Vazhdoi çastin gjyqësor. Mirë me çështjen penale nga kyçi të pandehurit Kidi Roxha. Ka qenë një figurë shumë e lartë, për të dhufë që ka bërë Enver Hoxha për popën e Shqiptarë këtu. Nga shti të tonë në fantastike? Na lindi këtu, ky, që na marë, na u dheu që ky, maskara. Një që na, na shkataroj jetën gjithë. Dhe shi, menojmë se e vumë për demokracisë, që demokracia kujtën këta është më e keqe. Se dim që pasohet nga ky kemi nga gjithë, të sështë. Hai, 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 hai